Arbana Osmanin nuk e lën rehat, pasi mallkuan fëmijët dikush i vjedh edhe TikTokun. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ndërkohë që po korr një sukses të jashtëzakonshëm në karrierën e saj personale, Arbana Osmani bie prej mashtrimit online. Ajo ka njoftuar se dikush ka hapur një llogari në TikTok me emrin e moderatores, duke mbledhur mira ndjekës shumë shpejt nëpërmjet vjelljes së identitetit të saj. Kjo gjë nuk i ka pëlqyer as pak Arbanës, duke qenë se një i panjohur ka zgjedhur të përfitojë në emrin e saj dhe për këtë arsye ka një thirrje për gjithë fansat e saj. Arbana ka publikuar foton e profilit dhe krasaj ka shkruar: "Bëjeni report, ju lutem, se ky profil është fals." Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.